Përshëndetje dhe mirë erdhët. Sot kam vendosur të përgatit tortën më të thjesht dhe me pak përbërës. Ato përbërës që i keni në shtëpi. Një tortë që përgatitet me dy vezë dhe të gjithë përbërësit e tjerë janë me nga 8 lugë. Nëse dëshironi të dini se si përgatitet, ndiqeni videon në vazhdim. Në këtë enën këtu do të hidh gjithsej 700 ml çomësht. Pastaj do të shtoj edhe dy pako me puding vanilje. Pra, dy paqeta, puding vanilje. Shtojmë edhe sheqerin, gjësej 6 lukë të gjellës me sheqer. Të gjithë përbërësit, du të i përzijej mirë me lukë. Përziejmë mirë me luk, deri sa shqeqerit të tretet. Pastaj, do të avendojmë në zjarë për të azirë. Duke e azirë, vazhdimisht do të apërzijem që pudinku mos të ngjitet. Dhe kështu kur pudinku fillon me utrash, pastaj me njëherë do të alergojmë nga zjarë që mos të digjet. Pas i pudinku azirë, me njëherë do të avendojmë në një e tjetër që të fëtuhet e vendojmë këtu në këta ena këtu që për e shikone, u dikon kështu që është, do të ambullojmë me foli, pra në foli, dhe pastaj e fusim në frigorifer që të ftohet. Duhet të ftohet të rësisht. Ne tani do të vazhdojmë edhe do të apërgadisim brumin për ëmbëlsirën. Pra thashë që na duhen dy vezë. Ëmbëlsirë që përgatitet shumë lehtë. Pastaj do të shtojmë tet lugë të gjellës me sheqer. Pas ja kemi shtuar sheqerin, do ta përziejmë me mikser, para për përsisht 3 deri në 4 minuta. Derisa vezët të marrin ngjyrën e bardhë, sikurse që do ta shikoni më vonë në video. Pasi që vezët të marrin ngjyrën e bardhë, ne ja shtojmë edhe vajin, gjithsej 8 lugë të gjellës me vaj. Gjithashtu, do të shtojmë edhe qumshtin qumësht do të shtoj 8 lukë të gjeles qumësht, pra thasht të gjithë përbërësit janë nga 8 lukë. I përzim pak me mikser që të bashkohen përbërësit mirë, pastaj ja shtoj me dhe mjelen 8 lukë të gjeles me mjelë, ja jashtojmë edhe një pachet me pluhur për pjekje ose pëci, përzie me mikser të gjithë përbërësit për sëri, prapërsish për 3-4 minuta me mikser, derisa të kryohet një masë homogene. Pasta i brumin e vendojmë në tepsin të cilën para prakesht e kam lirë me margarenë, tortën apo mbëlsiran, do të apjekim në temperaturë 150 gradë për 20 minuta. Pasi që pudinku është ftohur, ne do të vazhdojmë edhe të apërgadisim kremen. Unë pra po e përzjej pak me mikser, pra pudingon, ja shtojmë pra një pako pluhur pra për krem, ose shlak i njohër ndryshe e përzijemi mikser dhe gjithashtu shtojmë edhe 100 ml qomsht. Pastaj do të përzijemi mikser dhe me të vërtet do të kryojmë një krem për ëmbëlsir shumë shumë të mirë, të cilin krem mund të një me përdor, ju vetëm për këtë tort, apo ëmbëlsir, por edhe për të gjithë lojet e ëmbëlsirave që ju i përgadesni, sepse ka një shia zakonisht të mirë. Kremin do të përshpërndajmë, dhe gjithë si përfaqen e tortës, pra është një tortë shumë e thjeshtë dhe shumë e shpejtë në përgatitje, nuk ju merko shumë, me pak përbërës, do të përgatis një ambelsiran më të letë dhe më të shishme, në gjithë do ko kur juve do t'ju kujtohet. Pasit që e kemi shtri mirë, bitër si përfaqen, be unë po ishtoj kokos, pra e dekoroj me kokos, kokos i shtoni atë sa keni, pra atë sa mendoni që është e mjaftueshme, sa më shumë do të bëhet më e mirë. Pasta i vazhdojmë edhe bëjmë prerjen e tortës. Pase e kemi prej rëmbëlsiran, unë do t'a dekoroj edhe me fëstak mbi, nëse nuk ju gjindet në shtëpi fëstak, atëherë do t'a aleni vetëm me kokos, sepse shien e ka shumë të mire dhe ashto. Kjo është një recet që e kisha përgaditur për të gjithju. Besoni se bëhet shumë e letë dhe shumë e mirë, pra me pak i ndyrë të quaj ma shto. Nëse ju e provoni, juve ju bëftë mirë. Tane, të shikojmë edhe rezultatin e kësaj ja ambëlsire se si po duket. Mendoj që kjo ambëlsir është bërë shumë e mirë, shikone edhe ju dhe binduni edhe vetë. Nëse ju e provoni, besoj që do t'ju del kështu si që më ka dalur mua. Tani do t'a provojme edhe për shie se si është bërë, mendoj që ka dalë shumë e mirë dhe vërtej që qenë ka shumë e mirë. Nëse ju do të aprovoni, juve ju bëftë mirë. Kjo ishte edhe receta ime e radhes. Deri në recetën tjetër, mirë mbejtëshe.